Nga kjo e premte, Italia do të përfshihet nga moti i keq, ndërsa temperaturat do të ulen ndjeshëm. Sipas mediave italiane, gjatë ditës do të ketë reshje të dendura shiu në disa rajone si Sardenja, Toskana dhe Piemonte. Por duke filluar nga pasditja do të përfshihet nga reshjet intensive dhe pjesa perëndimore e gadishullit Apenin. Në lartësitë mbi 800 metër do të ketë reshje dëbore, ndërsa situata pritet të përkeqësohet gjatë orëve të mbrëmjes, ku i gjithë veriu do të preket nga cikloni Befana, i cili do të shoqërohet me erëra të forta dhe stuhi. Sipas Rai News, zona që do të goditet më së shumti nga kjo stuhi do të jetë jugu i Sardenjës. Në Alpe pritet të ketë më shumë se gjysmë metri dëborë, ndërsa pas Italisë, cikloni do të lëvizë drejt detit Adriatik dhe do të prekë Ballkanin. Ky ciklon pritet të vijë duke filluar nga orët e mbrëmjes së ditës së shtunë mbi vendin tonë. Pritet të depërtojë masa ajrore të ftohta dhe të lagështa me origjinë veriperëndimore, ndërsa moti parashikohet i vranët, pra me vranësira të dendura, dhe reshje shiu të herëpashershme dhe lokalisht të vazhdueshme me intensitet të ulët dhe kryesisht mesatar. Por, në zonën e jugut dhe kryesisht përgjatë ultësirës perëndimore, reshjet në periudha afatshkurtra do të jenë me intensitet deri të lartë në formën e rrebesheve dhe stuhive. Ulja e temperaturave dhe i ftohti polar sipas mediave fqinje do të zgjasë 3 ditë, ndërkohë që si pasojë e shirave të dendur, Franca dhe Gjermania gjatë kësaj jave janë përballur me përmbytje në zonat veriore. Nga vala e të ftohtit janë prekur dhe vendet nordike, ku temperaturat në Suedi kanë arritur në -43.6 gradë Celsius.